Në takimin me blegtorët të rrethit të Korçës, si deputeti i Partisë Demokratike Ervin Salianji është njohur me problematikat që kanë këta blegtorë, të cilët thanë se nuk ndihmohen nga shteti. Salianji tregoi angazhimin e Partisë Demokratike me 100 milion euro çdo vit, të cilat do të ndahen tek buqërit dhe blegtorët. Ervin Salianji ishte në qarkun e Korçës ku dëgjoi ankesat e blegtorëve në lidhje me ekonominë e tyre që ka arritur të shesin 1 litër qumësh 40 deri në 50 lekë. Salianji i njohu blegtorët që takoi me programin e Partisë Demokratike i cili do ta çojë subvencionin drejt për drejt tek bujku dhe blegtori. Ndërkohë që ju që punoni, gjithë fshat, kushdo që ka edhe kapacitet, si që keni rrit ju dhe shqyqyr që keni rrit në mundësit tuaja, ne kemi një program i cili e qonë subvencionin drejt për drejt të bujku apo të blegtore, se qeni ju. Sepse duke ju ndihmuar ju, ju do krijoni më shumë vende pune përveç se mbani gjithë familja. Edhe do krijoni më shumë mundësi. 100 milion euro që do jepen çdo vit nga buxheti i shtetit, do të ndajnë tek ju, jo tek oligarkët që janë këtu. Se po t'ja u jep të ju 10 milion euro që i ka dhënë dy vetave në Korçë, do e kishit më moderne, nuk do t'i mbani që duar, ose duke që me vështirësi i keni këtu. Jo, me forca ta. Me së ke pizë. Me borse, a ju këtu, në a ju, ja që rojmë, vetëm të trojtë të atë të... Da e gjithë. Nuk do keni me në qeveri që jo vetëm që nuk është ndim, për është pengesë. Ne do ju kthehemi në ndim.